me lista dhe zgjodh bashkimi kombëtar doli gati dy fishi i votave të partisë Rilindja të presidentit Macron. Kështu quhet partia e presidentit Macron, Rilindja. Çdo ngjasim me Rilindjen ton është thjesht rastësor. Dhe Rilinda si Macron humbi thell. Atëherë ai bëri një bast shumë të madh, duke shkrir, duke shpërndar parlamentin, ja njeh kushtetuta e Francës, e tash të quhet Republikë të 5 neni 12. Në orën 12 të natës. Jo, nuk është në orën 12, ishte mbas orës 19, kur doni rezultatet, por... Konfirmimi zyrtar. Në shkririn e parlamentit e bëri përpara, në më njoftimin e ka bërë diku mbas orës 19, të datës 9 qershor. Dhe neni 12 i kushtetutës, i një presidentit Republikës në të drejtë kuazi ekskluzive për shpërndar parlamentin, pse kuazi ekskluzive, sepse thotë në konsultim me kryeministrin dhe presidentet e asambleve, sepse parlamenti i Francës është parlament bikameral, përbëhet nga dy dhoma, asambleja dhe senati. Faktë është që presidenti Macron nuk u konsultua me askënd, kryeministri i tij Gabriel Attal ka dalë dhe ka thënë që u informova, dhe gjithë analizat që janë bërë ishte nuanca midis fjalës të informohesh dhe të konsultohesh, sikurse e parashikon kushtetuta, dhe vuri një bast. Analizat për këtë bast të çmendur të Macronit janë bërë nga të gjitha mediat, Macroni këtë bast me sa duket e humbi. Por jemi në këtë situatë që jemi kur u vendosën zgjedhjet e parakohshme. Tendenca që u vërtetua me zgjedhjet europiane për një avancim të bashkimit të nacional është konfirmuar në raundin e parë. Në raundin e parë ata kanë marrë sot që flasim, sepse sistemi zgjedhor francez është një sistem majoritar me dy raunde. Në raundin e parë, nëse merr 50% plus një votë, zgjidhesh direkt deputet. Në raundin e dytë kalohet në balotazh. Kush ka mundësi të kalojë në balotazh dhe ata kanë marrë qysh në raundin e parë 37 deputet. Në një parlament me 577 vende dhe ka 577 sepse ka për francezët për te detit, për departamentet ju e keni parasysh Franca, si Britania Madhe, ka dhe territore për te territorit saj nacional. Jo Polinezia franceze e tjerë. Kështu që ata kanë marrë 37, ndërkohë që u krijuan në datë 10 qershor, pra për të bërë pak një pasqyrë të forcave kryesore politike që do të shkojnë nesër, kemi bashkimin kombëtar, kemi shumicën e presidentit, ku është forcë kryesore është Rilindja, partia e tij politike, dhe kemi një tash të quajtur Front Popullor, që është ngritur në idenë e Frontit Popullor të viteve 30 në Francë, që është janë partitë të majta. Fronti Popullor ka marrë 32. Tani gjithë debati, sepse unë e kuptoj dhe domethënë sepse ka një gjë, zgjedhjet bëhen kudo, bëhen në Francë, bëhen në Itali e tjerë, por zgjedhjet në Francë, përderisa është një nga dy vendet kyç të Bashkimit Evropian bashkë me Gjermaninë, për shkak se gjithmonë Fronti Nacional, sot Bashkimi Kombëtar, është stigmatizuar si një jo pa të drejtë, si një forcë djathtë, forcë ekstreme e tjerë, kanë krijuar këtë lloj zhurmë dhe interesit madh pikërisht për atë që ti më pyete qysh në kryeterës, por që unë them ta themi në fund se çfarë do të ndodhë me Francën dhe me pozicionin e saj në Europë nëse Fronti Kombëtar ose Bashkimi Kombëtar merr pushtetin. Kështu që jemi në këtë lloj situate. Tani do të them dy gjëra për programet e gjithë secilit. Po, shumë shkurt, pastaj të kalojmë edhe tek individi që ka zgjedhur Marine Le Pen për ta hedhur në fushën e betejës. Ti ke zgjedhur të kshosh vëmendjen nga fronti, nga Bashkimi Kombëtar, por un po të them që sot në Francë, me sa unë ndjek, frika më e madhe është nga ekstremi i majt. Pse nga ekstremi i majt? Ekstremi i majt ka një parti kryesore që quhet Les Insoumis nga Jean-Luc Mélenchon, i cili është një njeri që nuk është i varfër, pavarësisht se pretendon dhe mbron të majtën njerëzit e ekstremeve, të majtë ata të defavorizuar.